Tania. Mirë se vini. Faleminderit shumë që jeni pjesë e jona sot për këtë debat. Faleminderit ju kemi këtu, sidomos pasi rrjeti po vlon këtë kohë të fundit për fatin e festivaleve. Siç e tham, duke filluar nga Sunny Hill, por duke vazhduar pastaj me Beer Festin, por edhe të tjerët. Nga t'janisim, nga ka patur shumë diskutime se si ndodhi kjo, po them t'janisim nga ana institucionale, duke qenë se tu ka qenë vëmendja, ju zoti Sveçla keni thënë edhe në fillim, pasi ndodhi gjitha kjo, pasi erdhi edhe letra e Duka Gjinlipës drejtuar institucioneve, pasi ata u zhvendosën në Tiranë, statusi i parë që ishte, ishte duhet ta mirëpresim largimin e Sunny Hill. Kështu pak a shumë, ose po e citoj për qënë më konkret. Do të ishte mirë ta citoni, se kjo që fëtë është kretë ndryshën nga jesë farë këmë tonë. Atër, ju keni shkruetur dy ditë më parë, të dashur qytetarë, duhet ta mirëpresim heqin dorë të Sunny Hill nga insistimi për 99 vjetë pronë. Tash çdo gjë është në rregull, nuk ka arsye të braktiset Prishtina nga ky festival, përveç se nuk është në pyetje ndonjë pazar tjetër i më hershëm. Me respekt dhe emri juaj. Pse këtë deklaratë? Atëherë për shkak se gjithë buja, gjithë problemi për festivalin Sunny Hill kishte të bënte pikrisht me tokën. Konkretisht me kohëzgjatjen e dhënjes në shfrytëzim për festivalin Sunny Hill. Ne qysh në seancë, atë ditë kur ka ardhë si teme diskutimit në Kuvendin Komunal të Prishtinës, i kemi shprej vrejtjet tona, cilat kanë qenë mendoj të arsyshme dhe janë drejtuar në tri drejtime. Në aspektin procedural, përshkak se mendojmë se është shkelur procedura, dhe ngritëm alarmin se në këtë mënyrë se si ka ardhër në Kuvend, pastaj do të rrezikoj që kemi vonesa, gjithë që pastaj u vërtetua se dole sakt. Vrejtje unë e dytë ka qenë, si që thash, në kozgjatjen cilën i është ofruar toka për cilën po flasim. Ju keni propozuar 15 dhe 20 vite, dhe të ishte... Me mundësi vazhdimi pastaj. Dhe vrejtja tretë kishtë të bënte me qasim për festivalet tjera, e që pastaj ndëllidhet me këtë qështjen që cilët ju e përmend në hapje për Beer Fest dhe festivalet të tjera. Prishtina është shumë qytet i vogël, ku mungojnë hapsirat, pra ndaj ne mendonim se... Vazhdojmë të mendojmë që hapsira për cilën po flasim, që është 17 hektarë, 10 minuta për i qendrës Prishtinës, dhe të ishte një vend ideal, multifunksional, ku dhe të mbaj jo vetëm Sunny Hill-i, po dhe festivalit të tjera dvoglat vendit, me karakter të njëjtë, gjithsesi me prioritet për Sunny Hill-in si një si festivali maj malë në Kosovë dhe një ndërmë të mëdhejt në rajon. Këtë ras do t'i shërben të edhe Beer Festit për një hapsirë, sepse edhe Beer Festit pikish për hapsirë. Mirë, po me kontratën e cila në është prezentuar neve, me kontratën e cila në është prezentuar në Kuvend, kontratë e negociuar në mes të kryetarit për Parim Roma dhe përfaqësuesve të kompanisë Sunny Hill SHPK, kjo ka qenë decidivisht ndaluar. Më thënë ato është lejuar që të organizohen festivalet karakterit jazz dhe të filharmonisë, ato që nuk janë gjajshme në pak me Sunny Hill. Po, që nuk janë konkurendit e me direkt. Pas një koncert që i bijet, nëse në interpretime juridike, i sharojmë këtu i bijet që ato nuk do të mund të mbaj asë një koncert. Po flasim për atë periudën 60 ditë, përshkak se një pike kontratës është që brenda vitit, 60 ditë mund të shfrytëzoj komuna, ndërsa pjesën tjetër e shfrytëzon Sunny Hill që i bijet dikun 10 muajt e tjerë është në rëndësi të kompanisë Sunny Hill SHPK. Për gjithsesi, kjo kontratë pastaj u miratua nga Kuvendi i Komunës së Prishtinës. Me gjithë vrejtje dhe insistime tona dhe me kërkesën drejtuar kryetarit që ta tërheqë si pikë të rendit të ditës, ta kompletoj dokumentacionin dhe pastaj të na sjellë përsëri në Kuvend ku do ta votoni me ne, kryetari vazhdoj me procedim dhe u votua. Duhet dhe një gjë që ne qysh në fillim të mledhës dhe gjdo ditë, në gjdo organizim, në gjdo takim, jemi deklaruar se fuqishëm jemi për mbështetjen e festivalit Sunny Hill, edhe për ndarjen e parcelës, mirë po kur të, në farë mënyre, kur të trajtohen vërejtjet të cilat veç më i kishëm parashitur. Çfarë mendoni pastaj për letrën që drejtoi Duka Gjinlipa, drejtori institucioneve, komunës, institucioneve për kace, po ashtu edhe largimin nga Sunny Hill?
Tash, këtë qështja letërës është një qështje tjetër, unë mendoj që ishte para pregaditje e opinionit për hapin i cili pastaj u mërë pas disa ditësh, por që tani, kur ndodhe kjo, u interesuam më gjatë dhe filluam që deklaratat të tila kishte edhe para një vite, në një emision shumë të shqyquar, për shembul, Krasta Show, ku ishte deklaruar që ka plane që festivali për disa ditësh vendoset në Tiranë, do më thënë, nuk ishte diçka e papritur. Për neve papritur ishte se si njërën si ndodhi, për shkak se edhe ditën kur është bërë publikimi që festivali dhe zhvendoset në Tiranë, ne ishim në bisedime me persona zyrtarë të komunës, me organizatorë të festivalit, se si ta gjejmë rrugën e duhur që të dalim nga ky gërç ku ishim futur. E, kuptoj. Erdiana, si e ke parë ti këtë punë? Kemi parë që ke reaguar pak. Si e prite zhvendosja? Në fakt, zhvendosja... Nëse theme që e kemi prit mirë, do me thonë e gënjejmë si cili vetën, sepse ka qenë një ndër festivalet do shta më prestigjioze për Kosovën që na ka dërgu një imazh shumë të mirë në botë. Çdo është me u punu prej gjitha grupeve, do me thonë qoftë prej Sunny Hill, qoftë prej komunës, qoftë prej qeverisë, me punu më ngushtë për mos me leju kjo çfarë ka ndodhë. Do me thonë, unë konsideroj që figurat si Dua Lipa në këtë rast janë figura unifikuese, edhe të e pas parasysh që na jemi një vend i vogël, do thotë një figurë si Dua Lipa neve na ka bashku gjithmonë, edhe Kosovën edhe Shqipërinë. Rasti me Sunny Hill, do me thonë, shkoj tu për shkallëzu, edhe filloj edhe me inate politike, do me thonë, komuna, qeveria, pastaj kalum pjesën tjetër Shqipërisë, do me thonë, Edi Rama, Erion Velia i me statuset vazhdushme, e përmendet rastin e Dokufestit. Dokufesti nuk është u zhvendos, po ke politike Erion Velia i të me statusin se ne jemi sponsor, në fakt Tirana ka qenë vazhdimisht sponsor i Dokufestit, po do të të kjo ishte pak një përshkallëzim. I dha pak zjarë ati benzinit. I dha zjarë edhe që, sidomos në fushë... Ne e qëllim shme një farë fokë. Po në fushën e kulturës, do me thonë një figurë e kulturës në këtë rasë që është Dua Lipa, do të të ka qenë pak... U dash me mendu shumë a mirë edhe Sunny Hill edhe gjithë që mësë me leju. Qka du me potencu pëse nuk ishtë dash me leju? Kosova dhe Shqipëria e mbaj një ceremoni shumë të madhe për nënshkrimin e kalendarit të përbashkët kulturor. Nëse egziston ai kalendar në vërtet, nëse po dështon për shkak të hapësirës Sunny Hill në Kosovë, do të rrethonat normale kanë qenë tre kënd që Sunny Hill, Kosova, Shqipëria, nuk po mujme majtë në Kosovë, është plani B Shqipëria. Dhe me thonë se e kemë kalendarin e përbashk, kur egziston kalendari përbashk, nuk mundesh me dalë jo këtu nuk pomoj, se përshkak që i përmandi zotria në fjallë problemet më stik tema tje, edhe ta është plani B, unë e vetëm, dhe me thonë, e gjeta arsyën edhe përshkoj. Kjo është pak, dhe me thonë, s'kem nevoja të ras për ato tryezat e mdhaja, ato logot e famshme me qilima, me ato se, dhe me thonë, po, se atër, dhe me thonë, s'kem nevoj për këto. Kjo është, do me thonë, po e mira, qka se e kompërcil me shumë vëmendje, do me thonë, me debate televizive, me rjetë sociale, me komentet edhe shikuzve, ledzuzve, do me thonë, gjithë qka kompërcil dhe rësanil, qka më boni për shqybje, do me thonë, Albani kastratin njëri nga emisionet, nuk dit ashtë sakt, aje e potencoj që për vitin tjetër, do të thotë, jënë të gatshëm u këthy prabë në Kosovë, edhe që nuk jënë t'interesum detyrimisht me qenë titular të një pronës, po kërkoj nga qeveria ose komuna me gjithë një model që dhe me thonë me pas një hapsirë që ku mujnë me majtë koncertin. Dhe me thonë, ndoshta këto kanë mujtë me u diskutu edhe para se me arte kjo. Pa kanë gjenë të lëvizshme në deklaratat edhe të kastratit se kemi pas edhe këtu në studio. Zani vetë si organizatori në Gëmfestit, si pave kushtet që ka pasë një hili për me marat tokë? Edhe për më realizu festivalin në Prishtinë. Po tash kushtet si kushtet është do organizatorë më do të më qitë vitat, abdina jo është. E pa më varën për shdo njonit, po do sa në më ka ndokë parësyshme, si do mos pjesa e eventeve që nuk mundër më majtë eventet tjera më rana Prishtinës. Ajo është një farcenimi i lirisë për eventet tjera, si Beer Festi e këto që jënë majtë, tonë e donë jënë majtë në Prishtinë. E tash pa një pa dy mu që me thonë, njësë më nishme bo Prishtinë, pak po më do. Po anën tjetër prapë është
pak shumë e keqe për imazhin e Kosovës, një festival si Sunny Hill i mu bajt me njëherë, po më duke shumë e parasyshme, pa një pa dy veç mu qunë Saba me thonë, hajt, për e sot e mas e kam Tiran. Logistikisht është shumë e vështirë me bo ato, of course, një muj para festivalit, me dalë me një qytet tjetër, këtë lokacion tjetër, kontakte tjera, po një ashtu edhe për artistat që kanë pas me artë këtu, botror, apo lokal, apo regionit, apetin, ata janë shumë keq ashtu me bo mi kalzu që më falë po s'ki me performu në Prishtin, ta s'ki me performu në Tiran, apetin. Sepse shtetis po në animon, ajo është. Ashtë imazh i keq pasaj që për cilët edhe për vendin, apo jo? Pa dyshim, edhe pikërisht tu janë ngrit pikpyetjet, si ndodhi që kaq shpejt u zhvendos në Tiranë. E martja ishte dita e fundit që do merrnin një përgjigje nga qeveria dhe më njëherë të martën u bë publike se tashmë po zhvendoset në Tiranë. Po tash nuk është jam me fol për Sunny Hillin, se nuk jam pjesë e festivalit, so. Jo, vet po smakon apo në përgjithësi. Po, më merr mendja edhe nëse asin, nëse nuk ju kanë plotsu kushtet, më merr mendja edhe pse kanë një vetën çat mënyrë me u transferu direkt në Tiranë, se s'kan dosh me rreziku me artistat global apo din çai kanë. S'kan dosh me rreziku me dështu në sen. Mos po i vonën rastisht dokumentat, mandej në fund me thon. Jo, lehen s'un t'a japë, se so që s'ka ndodha, bëdin. Pikërisht. Po për të ndodhë ka shpejt, është hamenësu se mos ka qenë plan që nga fillimi që t'ket zhvendosje në fakt, ka pas deklarata tila, dhe ma herë do të të prej Dugaxhinit që me qenë si në karakter lëvizës, me idejen që jemi në këtë pjesë edhe mujna me... Po në këtë formë që shka ndodhë, do të të ka qenë papritur për gjitha dhurus, për gjithë njerëzit që kam ble bileta. Ta shkostaja dhjetë që u rritë, do tëtë posë me shku me se biletat të thanë që kanë me siel disa mënyrat lëvizjes qovë për transport, po është fjetja, është ushqimi, 3 ditë do tëtë se njerëzit e kanë mendu Prishtinën, e ka dikush një tafër në Prishtinë që mund me... Po flasë për audiencën e Kosovës, se ata që vinë prej jashtë, ata i kanë prenotu... Po edhe prej jashtë, do me thonë, është problemi prenotimit hoteleve, ta shkjo është problem tjetër, nëse veç kanë mendu se datat kanë dalë shumë herët. Une e ledzova që ka, do me thonë, tasha është kampanjën, se tashkë pushje që kaloj edhe nivel politik, do me thonë, po shonë njerës që jënë të rështumë ka opozita, dalin me idejnë që Filan Fisteku e ka prenotu biletën prej Filan Shtetit edhe tashkë ka problem. Do me thonë, kaloj pak nivel të përmasave që u da zjarë, është për me u dhonë zjarë, së është festivali madhë, po në mënyrën që është ushtri, ta shkaloj në nivel politik. Unë e thashtë, do me thonë, qarja u bo brenda Kosovës, pasaj Kosovës edhe Shqipëris, se cili po është ma triumfus për me zotnu një festival të madhë si që është Sunny Hill. Unë dhe të pisa, jo për të bërë avokatin askujt, po qëfar me ndoni për sulme që i bëhen, le themi qeveris, apo ministrive për kace? Sepse normalisht me ndoj që procedurat janë procedurat dhe duhet ndjekur. Dhe kundër argumenti i kësaj ka qenë që Dua Lipa është një emër dhe cilën ajo e ka promovuar Kosovën gjithandej, edhe faltja kishim dhenë, ja kishim dhenë. Nërko, kritika ka pasur edhe në këta nësi, i keni parë. Po duke veç para se të përgjizim të mund dhe lidhë me mënyrën e transferimit në Tiranë, si që ka ndodhë. Me të vërtet në këtë rast, humësit e vetëm janë dhurusit e ati festivali, qytetarët e Prishtinës dhe të Kosovës, si do mos të atë moshës të rejtë cilët kanë pasë shumë vështërsi me i siguru mjetet për një bilet me cila për kushtet tona duhet të në që është bukur e shtrejt, dhe re tashme kushtohen edhe kosto shtesi, akomodimi, ullëtimi për Tiranë e zëra tjera. Dhe një gjë, për mënyrën se si po zhvillohet në Tiranë këj festival, ka mundur fare letë zhvillohet në Prishtinë. Me një kërkes drejtuar drejtorisë shërbimeve publike për shfrytëzim afat shkurt, që është kanë bajt edhe për para se festivali Sunny Hill në Prishtinë. Për shkak se këtu nuk ishte problem festivali, problemi ishte te toka. Dhe me atë sa dim, Erion Velia, jasë Tirana nuk i kanë do tokë festivali Sunny Hill. Êshtë do me thënë një shfrytëzim i përkoshëm, i cili fare letë ka mundër ndodhë në Prishtinë, këshim gjetë hapsiren, edhe festivali ishë mbajt edhe këtë vitë, ndërkohë që kish pas pastaj kotë mjaftushme për kompletimin e dokumentacionit procedurave për një zgjedhje afatgjate. Ndërkohë, këtë pyetjen e juaj për aspektin politik që ju dha kësaj qështje, mendoj se për të i politikës është ajo që të faqë farë tha duhet respektuar, duhet mësuar të respektuar ligje dhe procedurat. Me të vërtet e di impaktin që e ka festivali Sunny Hill,
e di që është diplomacia kulturore në pyetje, e di që kemi të bëjmë me yllin më të madh botror Dua Lipa. Megjithatë, nuk duhet të harrojmë edhe faktin se është edhe prona publike në pyetje. Domethënë, plus shtoja kësaj faktin që nuk ka ardhur një përgjigje negative nga ministria. Domethënë, çështja ka qenë duke u trajtuar. Neve shumë vona ka ardhur edhe në kuvend si pikë rendi ditës, domethënë na ka ardhur në 10 maj. Ndërkohë prej 10 maj deri në kohën kur fillon festivali në 3 muaj ditë. Edhe një gjë do të thënë, edhe nëse do të kryej nga ministria kjo çështje edhe para shumë ditësh, ka qenë tërësisht e pamundur në aspektin logjistik që ajo fush atje ku është në Bërnicë të bëhej gati për edicionin e së vjetrit të festivalit. Domethënë, pak a shumë le të them, mund të themi që ka qenë e planifikuar më herët. E gjitha kjo. Tash, s'mund të themi ashtu se nuk kemi burimet. Zotrin Rama, i cili dje në një konferencë tha që qeveria i ka fahet. Ajo çfarë është? Ajo është ministrimi publik. Po, ka kaluar tash nivel politik. Po, është një nivel personal që ka komuna me përveç nivelit politik. Ose qeveritë me qeveritë. Përveç nivelit politik duhet të thënë një gjë. Mos harroni edhe karakterin ekonomik që ju ka dhënë festivali. Tirana është shumë më e madhe se Prishtina. Sidomos në gusht kur është vlugu i sezonës turistike, dhe unë shumë jam i bindur që hyrat e festivalit në Tiranë do të jenë më të mëdha se sa që mund të ishin në Prishtinë. Në pas të kryetarit më duhet ka thënë që rreth 40 deri në 50 milion do të kemë fitime. E kam dëgjuar. Po, Erion Veliaj. Deklaratë që është në vazhdë në atyre deklarata e ping-pong që çfarë bën ne, çfarë humbet jo. E kuptoj. Dhe na siç e këto sulmet, qeveri, institucione. Në fakt e kem përfaqësuesin e institucionit, nuk po duam me hy për derisa nuk o marr pjesë. Unë jam dëshmitare asaj si media, çka nuk ka servu me deklarata, na kanë ardhur dokumentet, na kanë ardhur dokumentet, ka pas dokumente të jo të printuar mirë, dëgjova një zyrtare të ministrisë, ka pas rast që thanë që ka mungu pasqyra buxhetore vitit para prak, do të thonë, këto po e them si një dëgjuse rëndomt, po ajo çka e tham edhe ma herët, do më thonë, është problemi që Dua Lipa e vazhdon karrierën edhe pa këtë koncert në Kosovë, edhe pa këtë koncert në Tiranë nesër. Dua Lipa i duhet, në fakt, neve na duhet Dua Lipa. Edhe për ato u dasht me pas një kompromis, une nuk po e fajsoj asë Sunny Hillin, asë komunën, asë qeverinë. Muçka po më duket vetë organizoj evente. E di sa problematike është me gjithë funde, me gjithë mirë kuptim, herë e gjenë zyrtarin, herë nuk e gjenë, lodhë, shkrejt, po mui me supozu që edhe Duga Gjini, nëse jo Duga Gjini një përfaqësu si Saniel, ka mujtë me u lodhë, po me gjithat, nëse, une po mendoj, ka pas mundësina është i para se me bu tërheqin me dojnë me një konferencë të tilë, para se me marë vendimin, se unë jem në një situatë, ministria po ma bënë këtë komuna këtë sen, edhe do të thëtë pune e kuptova që takimet ishin realizu. Nuk po e fajsoj asë skend, ka pas mundësi për kompromisin mes Kosovës, nëse jo kompromisin mes Kosovës, kompromisin me Kosovën dhe Shqipërinë. Po do me thonë këtu shkojtua në shkallu gjithë shka, deri sa delaj triumfusi, se unë e mora festivalin edhe mazani me statuse, me, do më thonë, po jo, është, kur kem të baj me lider të një vendi, do të thotë, nuk ka aty puninatësh, do të me gjithë zgjidhje, sidomos kur e kem, plus rrethonat politike në cilat është Kosova, me thonë është pak, jo. Kosovën pa dëshim që do të dëmtoj, në faktë e Nuk e dëmtojnë ashtu në atë aspektin se na jemi një vend i vogël edhe mendojmë që gjithë shka sillet rreth Kosovës edhe krejt ju në të nashikunë me lupa, po mbohat kjo festival, a nuk po mbohat kjo festival. Une e për cjela, do me thonë, është shumë tendencë, ka edhe prej medjave, Sunny Hill shkojnë në Tiranë, Doku Festin e murë sponsor kryesor, Pri Film Festi ishë i lëvizit datat, Pri Film Festi që një muj e-maila dërgon edhe të regon arsyet për shka kalendarit të ngarkun për njëjarjeve kulturore e ka lëviz. E tash ledzusi i rëndom dhe me thonë ajve që mërë tash në këtë rëmuj, u lëviz kjo, u lëviz kjo dhe së kur kretjë në të lëviz, unë e thash veç me, thash ajo me dhune me një pies ka morina dhe kënej, dhe me thonë ka pombesëm, jemi qytetarët këti vendit. Me të mirat e të këqia na du të me bu këtë vend. Edhe kështu që... Do tjetë sa një hile i njëjtë në Tiranë, se e me ndani?
Sunny Hill është, m'fal. Sunny Hill është bregu i dillit, kodra e dillit në Prishtinë, është qyteti, është festival i lidhur për Prishtinën. Prandaj edhe ka dukë realisht, më ka dukë shumë e palogjikshme zhvendosja e tij për në Tiranë. Ka pas alternativa përkundër gjitha procedurave që në formën se si po mbahet, mbahet në Prishtinë. Prandaj dhe emrin e ka kodra e dillit, Dua Lipa është e kodra e dillit, Sunny Hill është i Prishtinës, nuk ka ku më shku. Nuk ka kome shkum. Do ndalim pak e te Gon Fest, po dua vetëm edhe një pytje, sepse është diskutuar shumë në lidhje me Sunny Hillin. A ka qenë kjo një shantaj nga ana organizatorit, duke qenë se edhe në mbledhjet para prake, Duka Gjin Lipa ka thënë që ne po na kërkon edhe Tirana, kemi oferte nga qytete tjera. Ndërsa tani gjatë këtyre procedurave a keni ndjerë këtë, a mund ta quajmë si shantaj ndaj qeverisë, ndaj vendit? Apo jo? Unë e di që në mbledhjen e kuvendit edhe janë videozgjerimet kur kryetari, për shkak se unë e kam pyetur drejt për drejt kryetarin, a është kjo një kontrata më e mirë që ka mund që ke mundur ta nxjerrësh? Ai më është drejtuar decidivisht që këto janë kushtet e Sunny Hill dhe nëse nuk bëhet kështu ata ikin për Tiranë. Është videozgjerimi i cili gjendet në dhe faqet komunës, mundeni me pas secilin. E kuptoj. Pra mund ta konsiderojmë kështu. Ndalemi pak te Gon Fest, do na ikni dhe ju në Tiranë apo? A keni marrë ndaj ofertë si po shkojmë për këtë vit dhe si është për një organizator festivali kjo çështja institucionale? Kështu si vjet edhe nëse si vjet si jam fort i kyçt me Gon Fest, më shumë jam me Duku Fest. Po nuk jam aktiv domethënë në terren me Gon Fest. Po në përgjithësi është të mërshme, domethënë. Për mua eksperienca me institucionet shtetërore është të mërshme, një prej seneve më absurde që më ka ndodhë u konë që Ministria e Kulturës Mosgabovsha nuk pëllo emër për cilin festival, veç nga ka lypë raportin vjetor me mbyllë, nga ka që letër, do më thonë, nëse nuk e mbyllë një raportin vjetor, mori i masa a, po të më këthi letër e na një lëqon një paret njërë, më ndëja, ti një bëjnë raportin, se ala paret nga patë ndalë, ndo këtë në dhejtor nga patë në shu, gjithë ka vonisat pareve, gjithë ka vonisat tlejeve, gjithë ka vonisat. Jo, bëhet ma drejtor se drejtori, nuk t'len me bëha to, s'len me bëha to. Kështu më përgjithësi, nuk kom nëjë par, me thonë, eksperiencë të mire sa i për këtë institucionë. Faleminderit shumë, nuk pi drejtu në asë një subjekti politik ku shukon dhe tash në Prizrenet e kukon. Po i faleminderit prapë që na kanë suportu edhe me që ato, po prapë kukon gogja shumë një farë. Vakti ishti shumë procedurë gjatë. Në fakt është e vërtet. Ajo, dhe me thënë, nëse Dugagjini ndodhë që kur të punojsh me nivel kjetër, si që është Dua Lipa me shtetet mdoja e krejt, edhe ndodhë që kontratat janë në kjetër format, me ato që ka përjetojmë na këto, është, dhe me thënë, ka shumë burokraci. E harron me shiu ato që ka jetu realizu, tu vrapu mas dokumenteve, mas kërkesave, mas... Po, prapë të me thonë është kjo shumë... Si do lehtësohej kjo procedurë? Si do bëhej më e lehtë? A ka politika vullnetë të rregulloj këto procedurat se na plasën? Unë u flas për çështjen të cilën është aktuale këto ditë. Domethënë të gjitha vonesat dhe këto janë që burojnë prej ligjeve. Do shta është problemi të legjislacioni. Po me gjitha të une duhet mirë kuptuar edhe Ministrinë Administrimit Pushtetit Lokal për shkak se duhesh me këshyrë me lupë për shkak se ne kemi qenë lupë të shoqërisë civile, kemi marë letra dhe mesazhe, bile është formuar edhe një grupë jo formal për mbrojtjen e tokave, cilët kanë thënë që jemi duke ju shoqëruar në lupë, se si po abuzoni me pronën publike. Tash, unë duhet kuptuar edhe ata zyrtarët të cilët punojnë aty, për shkak gjithmonë ekziston rreziku që dikush të padisë që ke gabu diçka në procedura. Nuk është, tash i kuptoj këto çështjen e subvencioneve dhe donacioneve dhe mbështetjeve, mendoj që është pak çështje që duhet hecur më shpejt. Mirë, po në rastin e Sunny Hillit po flasim për 17 hektar tokë për një periudhë 99 vjeçare. Është çështja pak më thellë, domethënë nëse kemi menduar që për 2 javë do të rregullohet kjo çështje, me të vërtetë nuk përkon me realitetin e të cilin jetojmë. Cilat kanë qenë opsionet e mundshme që më mbajt nëse s'mundet më realizu kjo kontrata? Jo, me shku në Tiranë, përmendi. Kontrata për neve, po edhe besoj për se cilin asamblejist i cili ka qenë aty 51 asamblejist, nuk është asë njeri kunder që të mbahet festivali edhe që t'i japët tokë festivalit. Që është ja ka qenë të modalitetet se si do të bëj. Për shembull, për neve ka qenë edhe dhimshme kjo pjesa që festivali tjera mos me pas shasje.
për shkak se dim sa hiqen, çfarë xhit ulirit kalojnë derisa të arrijnë me bajt një festival, e nanën tjetër ti mos më lejon një hapësirë të caktuar. Nuk mundemi me thonë që ka festival i cili kish me rivalizu Sunny Hill-in, po mendoj për këto festivale që janë të enamë, është tjetër nivel, tjetër kategori, prandaj besoj që s'ka pas nevojë për ndalesa të tilla. Sidomos që pritej që Madonna më pas si vjet. Coldplay. Ashtu kemi dëgjuar, ne po të shohim, Tirana nuk është larg. Besojmë të vjenë Madonna. Sa pam, gjithë kishin kështu kërku këthim biletash për shkak të gjithë gënimit e për shkak të largësis edhe shpenzimeve. Për dreni si ka këto halë me vendin, apo jo? Ka vend sa dush? Na, jo këshirë, hapsira në Kosovë për gjithësi ki posh, që shta e vezot një apë dhe në nuk pe kuptoj pëse nuk e kanë lypë në event tjetër shumë thjesht në Kosovë, nëse nuk u ka bo puna që asaj 17 hektarit, apë dhe në t'i kona i sen aty nërtovë që pëdojnë me nëzirë. Se hapsira sa dush ki, po. Në Prizren nuk është e mund, shme për gjithësi në Prishtinë është, mas mirë në Prishtinë për eventet maja, edhe pse dhe ato e blokojnë Prishtinën. Nuk kena qaq kapacitet sa me pru Madonën, s'ma mermenja. Hapsira ka pas në brenda Kosovës, ka pas, po unë po thëmë në veç nuk ka pas vullnet për me ullë krejta palë, se u diskutu me atë idejnë që nëse kishë lëviz për Prishtinës, është problemi hoteleve, problemi asaj dhe... Infrastruktura pas jo infrastruktura. Do me thonë, Sunny Hill nuk është një festival që audiencën e ka me kodë veshjes edhe kanë me shku me fjetë në hotele me pesyje. Audienca Sunny Hillit mund me fjetë edhe me një shator. Do me thonë, nëse e merë një si përfaqe shumë të madhe... Te aksira festivalit, atë të këshim lehet. Po, është në fakt festival i rinisë edhe dokufesit, kokshetash veç pjesë e dokufesit, do me thonë, ka praktiku se krejt varet edhe qëfar natyre të festivalit se ti në Oscar, natyresht e ka më të do është vete me hotele me tapet kuq, po du me thonë ka pas mundësi, qa po du me thonë ka pas mundësi, po vullneti ka mungu prej gjitha anëve. E kuptam, mirë se jemi në limitet e kohës dhe na duhet kalem direkt marketing, falenderojmë shumë që...